Amerikania e Sali Berisha, Sevi Kokalari, ka reaguar pas komenteve kërcënuese që ka marrë në rrjetet sociale pas shkrimit të një portali, siç thotë ajo. Një nga komentuesit kërkon që dikush të dhunoj Kokalarin pasi shprehet si nuk del njoni ta rraf mirë dhe t'ia jap flokët në dorë. Kokalari pretendon se po linçohet publikisht dhe askush nuk po reagon. Ajo akuzon deputetin Belind Kolliçi si personin që qëndron pas portaleve që e sulmojnë atë. Sa nga ju gazetar që flisni realitetin keni thënë boll me këtë absurditet. As nuk dua t'i hy faktit që ata që predispozoheshin miqtë e mi më të ngushtë në Tiranë i kanë dhënë platformë totalisht monstrave si Belind Kollira, që siç ma kanë pranuar dhe ata vetë, është mbas të gjitha këtyre sulmeve nga dy portalet plera, shkruan Kokalari. Ajo shprehet se vetëm ka denoncuar manipulimin e votës, por pas sjelljes me cilën po përballet thotë se demokratët e merituan Lulzim Bashën. Në fakt ju të gjithë Lulzim Bashën e merituat, ngrita zërin e vetme dhe dhash alarmin për Kliçin, dhe ju s'keni kurajo të më dilni sa do pak në mbrojtje, pavarësisht që keni qenë dëshmitar të paktën të orientimit të votës, shton ajo. Por Kokalari nuk ndalet me kaq, shkon edhe më tej, dhe krahasimi që ajo i bën vetes, lë pa fjalë shumë kënd. Mu kujtua episodi i Musine Kokalarit, e cila kur doli nga një prej seancave të gjyqit, pjellat komuniste i shkullën flokët. Fajsa i vetëm ishte se kërkoi një sistem politik dhe zgjedhje të ndershme në të mirë të vendit të saj. E po që foltoria e Sali Berishës, njeriu nën grata nga Shubat, do përfundonte në këtë derexhe. E kishin paralajmëruar me kohë me vakt. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.